Vërcati! Ajde i sajtë ajnë shpia modhe! Kërkon shtuka ka në astrevogë. Vërcati! Ku jetë feti kur ka? Ku jemë në një dreshit? Unë kështë në astrevogë, me lëkë, kështë do thirë, be? Vërcati! Dhe të gjio fraje, ma ti të zimë zotë i vjetë. Dhe në më shtë poshtë. Ka, ka, ka peshë. Gjëtë ma qëpë që ti dihojtë shumë. Që tu kështë ku një farasi instrumentalë Ibrahimi për nesë. Hajde mërë, hajde mërë për shofi, hajde mërë! Ku? A, va, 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 fasha, ja kam bo për fasi. Prej të jokë zisrës, Martin Luka ka arë, shtu, vish mja bo për fasi, vlovit vetë edhe nonsë, normal, normal nonsë. Mirie, urime të thinë ja vjehrës, bos. U shfala të ba një shimë vjehrë. Ëpë, ca vim! Ëpë, ca vim! A, le ta puthi të jokë, se ka pëshur na imi, anaj, kosh le, hajde. Të ti me njëtë, që shje o ti, sfrije, a? Ojo, ojo, ojo. Që shmje pa kanë zu, ma pa gjushtu sërprizë, në knotë, gjithë, ku, ku. Cëre, Flughafen, he, lesht ta një heshtu. Je të cili. Ja, ja, s'ka nëvoj, jesht. Të këshirë, më shje, vërses, ma bo një shjele, ma bo. Pa, ma be, ha, ma bo një shjele. O, pa sa bo. O, kom qef. Vje, vërse, ma bo një shjele. O, ku që lodat i kom marat. Ani ku që lodat ma bo një, po lene e të vesë, qërsh jene a i një, a i një punta. Mirë, jena sabah, më sabah, po një jemi një, du, tre, numër. Qësh është plaka, Eminja? Ka bëni se i shkon pak pa shef. O, aje, dy ditë mira së shtu i bëj shkreta, për më lidhë në gujt ujë. Plus li pëstreva? Më zvet me kiq me kërka. Haj, vet, dete. Shtip ja për hip. Po bëhovët, po fryet, më zvet. Aj, ma zërë, ma kesh. E ti shush jeti? Unë miro, po une, po t'kallzoj drejt veç që di morë me thonë, se unë edhe një gru t'a shtiri. Po i ki gojt, Bobs, ramet lija ka të hej mërtu, ma? I zajf të vishë i fajt të kone. Genti, genti, po, baba genti. A i nishë nash, a i një kejtë të në ratë? Kajtë mirë, zëtën mirë, po shë që... Me fmije, me kejtë, a i të punu? Qoja, bëtë sabi? Ha? Në zicër, mu se vetë ka nëjtë të punu. Ha? A i të mojtë me punu, thuj. Se punë së dush. Ju, pa me shkuaj. Ju me shkuaj, ka shkuaj vakt ma i të mujt. Ta është duhet me dit. O, Martino. Shka me dit? Duhet me dit me bopore, me mujt. Me ja koli ish bona i san ja kur kërkush ish. Pa i ngrot i qënë rëngë potët kur gjë heq. Qërere, ta ku n'kallëzu një hera petë për të thëmë. Budolla. Ja qënë rëngë këpotët, ja hanë shume... Dhijet, po. Këtë thëmë budolla, këtë për që mu Jo, mu jelë t'i prëstë, psa. Që shkijesh e dina e vihja. Kanë e... Do me thonë, qëre, vlovit vetë, e ka mojë ta një jetën me pore, ja ka maru shpinë tre ka... E se ka mandë, shtu? Nuk është puna se se po ti përmeni, bëtë sa bibë, po e ka... Jo ka hongër dreshi, kejtë ju t'josht, kejtë ju t'Kosovës, pi thuni një një tjetët, a ki kanë të mjelë, me dhe me ka ki kanë jashtë. Normal. Në të ka të barë të Pa shashin s'pun, pa shashin s'pun. Për pora, këni qitë ma shumë. O, ta shti këni zonë me mshef, si a e ljupa. O, konë ku losa ma mirë, basabim. Jo, këni ku losa mirë, ton li bu. Atëherë, qitë qipë pa jau për cilë vici heqë. Ta shpo du t'mi jau shu vici në dhe vë, lojës për qitë mi. Në do shira. Kjo, basabim. Jo, basabim. Ha. I në konë vetëm, i në konë ka 7-8 vetë me në stanë. E në knoqë. Pacabib tash i kina marë gratë, i kina marë... Pa pa për djejë, ju ja atë të kënu të veshë. Nuk është ashtu, Pacabib, pa shashit stru ju djekësh në tanë të rrënë shanë një fjallë. U djekës të këtë dojë. Nuk e kësë në, më fishë. Nuk e puna dujë. Po, që ashtu ka në orë, puna një fëmija, ja, se... Ka marë me të bopë e fasi, Pacabib. Po dojmë ja festu në onës të të morsin, e po dojmë për tim ledhe me koshëri, e me vlazni, e me bia, e me krej, ty thira ta, po dojmë është ku me rezervu restoran Babina, jesh në Ferizaj. Rak restoran Babinin aty që ka shtë modhe, e po dojmë e thirë, e kësmet dojmë ja festu në onës të të morsin. E, vlavi keq. Se unë e mërzita për nonës. A, e di, do këtel ty, pu me di, unë e di, po këta se di në shkretit. Lavi keq, po e di shqyru në sëmë se ti, se po qëti i ka dhe nonën me shokë. A, i morë për nonë. Po dhe mja fështu të të morë, se qësh? Një me, a nonë, vish njëherë në vjetë e pas këtë, ja? A? Se? Se s'pëbosh njëherë e burë, sigur unë, he? Që jam?
Me mojnë bile 3 muaj nonën. Kush me mojtë? Unë po ta mojnë nonën 12 muaj, e ti një herë po jemi ma mashtru me do lulla si pa erë plastikë s'pje. Një me kojnë një dikun. E shte nonës një euro që përët e të mos me, ta një muaj për mlyll. Për mlyll, 11 muaj qatë gjole kësha posë. E ke po që s'ma harën kur lulla, ta më po harën që te unë është ongër. Brej brej pa ftyrë. Ti më këfë shashtu, ka penonën, kushtë t'i ki, mundësi t'i ki, mere që në Zhvicër, moja aty, të të marës, bjera, du t'mi abonë në unës për ditë, i është një helmjetë. E këri? Nuk kam marë ku me shumë, uëpë sabi, është banesa vogël, gruja aty, vjera aty, nuk kam ka me shumë, bë sabi, për shazotët. E kam marë me mi këshurë, fmitë më vjera, ne kam marë se nuk këtë, u vjerën ty. Bësa, që vëdujem? Nonën shoma vjerën mu zga, bëmë mbashojt. Te që të paska orë puna? Ma, bësa. Te që të rejë që paska orë? Pasha që të stru i gjokin të këtje e shto e baj? Ty mi e ka morë hatri fmive, mi mikëshu fmive. Apo ta ze vjerën aty në banisë të vogële? Ani me saj është e zaj, të fil halshme. E në na ju në ku katë na, së në hendë të një cilë kështu. Po, si në kim. Po, të, si në kim. Pasha të mund, po ti, të mirë nona, moje nonën, e moj e birë, e moj, e moj, e moj, se nonë e kam. Një nonëm këtë dy njënë, nuk e në dhejtë. E unë këmë posë vihra gjitha, që të një thomë. Edhe te kesh ku për detit. A? Edhe te kesh ku për detit. Ska posë kërkon mëraj, a? Me? Kërkon një si ka posë? E të bërë më sëmë shërë dhe bëdala i dreshit. A shumë i himrena, a shka po pojna? A? A? Tu te me shkua? Jo, jo, te mi himrena, një në i kofë, në i drekja, në i senta shëminja, në rëpre, në i punë. Se kam kërkon atë. Qësh? Nuk e kam kërkon të shpia. Nuk a si. Se me pasashe... Qësh me erë dhe pizitës, dhe qësh mos me hi me pi një kofë, mrena, qësh? O, sa si, në t'i gjollë, se nuk a si. Qësh sa si nëse nuk a si? Sa si? Po... Shëngëm. Se të mujtë, befisnikja, e më marëja shkrejta. T'kallë dzova rote, lash. E kom që paradite të mjeki, i adha një vishtaqki tha miro, për marak tha, edhe, bile, po t'kallë dzoj, kur thirë ti, edhe e tha, kusho të thirë, thash Martini, tha më sërini shumë në bërë, hajde hini mrena, tha. Ti bëj tha kofët gjoti, dhukëm, ti i bëjt qoj, qumë, hajde, hajde. Jo, mërësës më një. Hajde, hajde, ati gjëmë, dhëmë se kofet muftës. Shko në ota, në nuk pijen ato. Nuk pijen, ti, ta bo. Pëthua? Pubo, pubo nga mua. Se o te bua dhe buken, e ta hani buk, pritin të i të bua të qoj. Hajde, se nuk kam shetë nga po grata, di se nejna vlozën. Duj është rëbi huj. A, ja, mja, po t'kallë dhe, je që së prezikë t'jen, je. Po dhe zgudzën, se kur t'i vikas, në në vlasni lakit, që dhe mësë kura punat e porët, s'ka shka lipë, e? Ja, ja, gruja nuk asit. Shto e ki për rrime për kësë sene, se ishën shtrejtu dhe qmime, të thanë Albini ka shtrejtu me qmime me krejtë sene. S'ka posë qore u bësë. E, edhe, shto e ki për 8 mars nonës, ja festurit. E, ta është pu, pu bëjka, pu ngëm. A s'po të pak më shumë? Vëllë, vëllë, anë i këllë, një që të, ashtë modës ja dinë. Porët e shtojirit janë përshë që të stru ju gjekshën të anta me shënë. Ja përshë në zërë manuta. Jo ma porët e shtojirit në zithër se i kam dojnë. A i të kuptu? Kësho është e shtojirit? A? Kësojnë? Ishtë në basabim të mosëm shqip dreshëm. Nesë. Apo him mrena? Po, po ngëm. A mo, a ki edhe na një të të nejtë? Jo. A di pëse? Për ti e kom. Për shka? Ju për veti. Për shka? A? Për shka? Kom gjithë do të këtë mirë. O, mos ma zgatë, tash mos se zgatë dreshe, homë. E kom gjithë do të këtë mirë, thash të hindërtim. Me pare të minja me hindërtim, a? Pa dhe për ty mëre. Ngëm. E kom gjithë një farë më së... He? Se për tutë na pëm hinë pazar ma morë, ngëm. He? Me 100.000 euro, mi fitu 600.000 tra 4 euro. E... 550 i marun e 50 i opi ty, a bon qështë? A? Këtë t'i t'i shak? Ka një Kosovë që shqibin biznitit, na budolla që jashtë vishtë të punu, të rakop, të rakop, ba është t'i u t'a i t'i... A që t'a paqarje, të reci! Ka është t'i me bëthe këpot, pa e kështë në të... Nga, që t'a i t'a një bëthe? Qështë për që s'këna hi mërani? Qëfar dohoni? Qëfar dohoni? Zhvicrës. Ja, ma shazotë... Hajtë me t'kujtujnë më shkrit që e këm dit lindjen. Ja, ma shazotë, do hanë... Hajtë, hajtë, jo, hajtë, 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 jo, përbi. Hajtë, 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 hajtë. Motor shtilin t'a kam prun, qit, pare t'i prunat, do hanë, jo, shazotë... O t'i gjallu, në kam cigare për është. Fjesht t'a kësi.
A ne te pijesh ashtu? Jo, po më zon gjyks, ama një të shpëloj gjyks. Jo, masha zotë dohan tash. Ama një. Jo, masha zotë tash. Ha të çojmë të himrë. Çfarë banaj gore kë? Qëro më rip. E kam lavin humores. Ka gjon se semrana nuk kem të pi. Se, jo, masha zotë dohan nuk kem të dvon tash, ha të himrëna ta pim kaj kafe, hajm bokë kësaj sanësh. Ani me ki se të dosh më çit një cigare zhvicrëse? Po jo, pra, këto zhvicrës janë zhvicrës pasabi. A çka është amatoria? Nuk ku marr puna ta maqar, po janë kam... Që ka shtë maqari një cigare, nuk e shetë lavit ta? E nuk një pa shumë mërtysh, ka po bëjshë të? O, da ka... E kam për shteken për vete, se s'mi një pitë Kosovë, zba të divë, hadë e këhim Po shëm të t'lip shumë, dy pa qeta, a mi të jetë moj për vete? Jo, shën zëtën ta, që? O Martin, më zbegore, më shëm qartë Martin! Jo, më pa shëshë në strullu gjekshën, ta sam të ta shita se cigare. I kam prun për vete edhe që? Po, po, ku më shku po thon? Shpe, po im. Si të mallon cigaret. Ja, po im po pip kafe po as. Ha quhet. Oh. Ka peshtillin shorrën e preu në cirkullor hin, bën çka dush, hopi syt me shëm. Çfarë vllavi ti? Qysh? Çfarë vllavi ti? Rept. Bash as i rept, as i prest, i fjesht te çaty mo. Në cigaret sa çet vllavit. Po më thon unë ty marr aman. Ço po di unë? Ne sa bima ni kerr. Sa fjerën të kam punë, sa mëtërshtilin, sa pare t'i prunë. Për masi i ke grau vete, ty ja ke bon 400.000 km, pak pa orë të kënerë, ma ke këthy, kishe i koni 170.000. Ha më shumë ka të prajë. Ja që e të himena, unë e himena shtë kam, kur duhe, kur du dalë, ti hec, anite, hec, bre të tërë të lëngu i nërgun. Më smysh mu përbinë. Ti e zivët zotë i vjetë, më shumë kësë na njën kush se keshin holki me neve. Ue, rafsh, pitë 12 në katë, si zholl banduk e tu nolët frima e mështë bishë me që të bo si e pi e shkip. Në më dreshi shpirtin e mishin e jara be, i lashe me to blefsh jara be. Marë plekë. Ha! Jara be me ato sin se marë të rekë për një vërë të shisha e të lashe a vorën, marë pisë. E katar që aty e, i sholët në shosin kohën dhe ullish në qatë kujtemin. Bre, pis, bre. Pis i ka. Unë e? A i dojmë? Aha, pu. Kishtë, e? Zotri Hasan, një nëllë dhe një serë. Se u bo zhurë, sa kanë marrë vesh mbi emrin mirë. Krejt dyja e nësumë të thonë Mijabib, që është me marrë vesh, kush është Hasan Murseli? Po s'kanë fajë, po të se gjithë mund Mijabib, Mijabib. Rallë herë dalë në për intervista si Hasan. A ke do një herë? Një herë. Një herë? E dyta. A që kjo dyta? E kroni kishë qëllue. E, o, kishë qëllue. Qështë po këtë një? Mora shamin. Se këtë Hasani të i bo. Po, a probleme. Gjithë probleme, problematikë. Ma e kujtova dhe e lidhë me këtë këngë me ta majtë në men anën krejtë se për sytë valet asonë se këmë ditë që e ki anën Hasan. Për në me? Për pesë po. Qështë kemë në që e kam bërgushën? Mijabib, jo jo, Mijabib po. Hasan asë njerë. Mirë, mirë së herë, ka. Shutra si e? Mirë, fanderit na im. Si po kalonë tyre ditëve? Super, sot e kom një emocion pak ma ndryshe e bona ma herët para se me dojnë emision. E është hera parë një jetën temë që po e bëj një intervist me bashkëpunëtorët e mi, sidomos me Hasanin kështu privatisht, e është një farë emocioni pak ma i veçantë, një kosisht me ardhën këtë skenë si musafire që deri dje kom performu, një emocion edhe ma i veçantë, për njëri që. Do në thonë e veçantë, ha? E veçantë. E rokën emocionit. Po, u emocionu kë. Këmë më gjithë spratë. A ki e emocione, a ovacione në të momente? Së kom qërë, shusë të më masish për hajtë. Jo, në me kështë a thonë, musë me tasish shpesh, po që të ndonë. Së kisha me bo. E ko dojë me letë në një. Në duelë që. Simon, që shi e kështu? Me shnet mirë tjera të logi këna të kamë. Iza, zotë e vokaj. Bërës të kemë fësh, gruja asë ngonë, fëmija asë ngojnë, punë s'ka. Ta na punë të logi, ka shumë zotë. Po sa fëmi i ki, se ti një bukuroshe, ja festum t'i t'linë dhe në para 2-3 ditëve t'ashe. Fëmija asë ngojnë. Mirë, jenë shumë tjerë dhe të i kësaj pjesë. Janë edhe fëmija e mijalarve, me mijë me ata kalablakat. A ti kejti logarit, ha? 8-10 t'i kina
na përshpet o si. A po, a? Të të mbret fëmi. Të pa pun, a? Të pa pun, dërman. Po veç ke thonë që peshet një hektar të tokë për me ndihmu e... Po, dhe është ta fondë që o kryu për oshtri, shfrydzoj rastin me baftesë dhe publikë, unë e thash peshes një hektar të tokë, pare kështo s'ka më dhanë, se s'po qëllojnë, po thash peshes një hektar të tokë, e kam qitë qmimin 4500 euro. E ke qitë kushtin këgjatë të letë, 4500 euro, as 450, ja bona jëtë. Jo, për 450 hatë me rësod, hishë e s'ko vlerë hishë. Po kanë privatizim që e kanë po, se kanë shpizuar, dhe e kanë privatizim me një euro, e kanë shqit 4500, dhe ndojshë me bon qatë matematikë, po më rëndësijusht me kontribu për ushtri. Nuk dul, është e vërtit. Kjo, absolutisht, bëjmë kirje se, ku bëjmë ashtë që kirje është këllurë, që zëri i popullit, se na asocion ma erët, po zoni i popullit gjithmonë kanë qenë artistit. Ne, artistët gjithmonë i kanë bashku popujt edhe kur kemi qenë të ndarë. 70 vjetë nga kanë ndarë me Shqipnina, as më pas kemi mujtë, po artistët kanë komuniku me njeri tjetërin. Me takatë. E në këtë formë, atëherë po të gjithë po apelojmë që oso do kur të japim atë sa mundemi gjithmonë, pa e dëmturën jetën tonë, e di që mundë, na shqiptuarët kemi ka qikë ekonomik me bo ushtrinë tonë edhe shtetin tonë, absolutisht. Që që kemi bu dire qatë? Oj, pak si vonë, urdo. Veç amoni një okon tani masanej, kur të ndjelën qëto funde. Po. Më stja bojnë si 3% që edhe një një thratë, se tani më zvetë. Ka mu funë, për sëri. Se dhe 3% që edhe vendlin dja thret, një piesë e modhe u shku të veni, tash një piesë u shku edhe në përgjepa, pa qa me bo kjo, a? Po e të hajhujën, ku po hajhujën, albini ka po hajhujën, po të nesë o hajhujën. Absolutisht edhe... Ka dhe përporën e që shola, të e da, të parojnë. A po e kje të vështirë me këtë... me këtë tandem? Unë e di shka heki. Unë e shpirti jem e din, për shatë punë qëre, asë njone si ka në rafljok, asë njone si janë thëj, unë e vishë e ka mi smu thëj. Po, apo din, do të artista, do të ka nevoj artista të mi mbështet, mi përkra, unë e jam bo kur ban tash mi mbështet këta artista dhe... Mirë, ty ka një smu thëj, po kështu gjatë bashkëpunimit, a është një farë thiju kështu? Këta ma kam thëj. Unë e si janë thëj, vetë këta ma kam thëj. A po! Mo, bas, mo, bas, mo, bas, mo, bas, mo, bas, se kom qenë musafir të Ministria Shëretit edhe Godja. Mirë, në realitet, unë kemi bashkëpunu dhe jemi miqë dhe jetën e përdiqme dhe gjithë, realitet nuk e di me profesione që farini, me studiu keni studiu. Unë jam autolimor. Autolimor? Pa. Se ti ta u konë mashino provarë. E, unë jam autolimor. Mirë, a i ka mujtë me të shtërmu e burmakat, ti mi jalmu e. Unë mi jalmi. A krimin e ke studiu flutra? Flutra është të përbaqepse. Po, pa naj kore. Unë e fillimisht e kom studiu psikologjin. A psikologjin? Po, fakultetin e dytë e kom pas aktrimen. E kom pas kusht një fakultet tjetër. Te profesori? Te profesori Enver Petrovci. Enver Petrovci. Fillim po e shfrydzoj rastin me përshëndesim. Profesorin e përshëndesim e këtuar të titi, edhe ty që e ke kry, veç me kry psikologjin, e mos me qitë në qetele këto. Hera par njetë kom dyshun në greqat shkollë që e kom kry. Po kur, a fillim, a mas disa vjetëve? Në fillim ka qenë a entuziazmi për me sprovu vetën, kur fillova me dyshu edhe u bona skeptik për krejt ato vite shkollë, thash ma mirë po mirë na me aktrem për lo psikologjin krejtë, dhe po mdo këtë skokna për këtë funë. A banë me funë? A banë me funë? Banë me qështë banë, qështë sa mirë. Që më se kini, që së ka ardhë kë? Kom sëm shkollë. Fej që orë në Prishtinë kë? Shkolla, shkolla. Kom sëm shkollë. E? Do shte me thonë që edhe në si flutra profesion të parë, po mëne profesion jo, po që e kom registru fakultetin letërsi, edhe gjurë Shqipe. Letërsi? Nise mi e së shkova dhe janë fillova më mësu me full, a petë sot edhe sot të di, adin po, tani kalova në këtre me dhanë, edhe në këmë kry si kërë kjo të emi. Mirë, e legin ako, e këtu, kur kalove në këtre, a ke dhezë? Në fillim, u dëshke me shtu në e mësë në dhezë, masa le të një... Kush përfej? Kush i dha parët për me dhezë kjo? Që, Hasan? Këja ka po horë një mizë vetë. Një mizë vetë, po? Po, që 20 vjetë të morë rogë pishë ati mizë, e ka bon që ta ka bon provim shkollës, me që ta ka diplomu, me që ta me rogë sëtë, mizën bibe kjo e ko mizë gara të shpia pëse s'ka lëdën. A vërtet s'pegoje mizë abib? Pse mizë abib? Ka herdi mizë abib?
Në shkollë e kom kriju qëtëral. Nuk existon mi gjabi, kështu, Simoni po kesh, po bën hegare, po nuk existon në realitet. Nuk existon, a? E kom marë pak pimigjës. Kë personaj në masë, popull existon? Pak pimigjës do karakteristika, pak aty edhe kom formu karakterin e mi gjabi, po. A ke lujt karakterit tira? E që është shumë borri mirë, po, veç nuk më kanë lezë, mi gjabi më kanë lezë. A, kë lezë, ja? Po, shë qërë, se ke tu shku me shpije, me livodhe, me krejt, po vezë, sërna po vezë, vezë. Kë në kemë arru, kështë në mirë, kështu. Kë farë pune. Veç mi gjabi, kë që borë është? A? Po, kë nuk e dojnë mi gjabi, se thëtë është qivjashe, drelash, ama për një me, është qasi karakteri që ku ta shtish, a i... Unë ja kumë lënë, jamën dveçant karakterit mi gjëzbib, unë i kumë thonë, ti mi gjëzbib e ki multivitamin. Qka dush, ku të dush mi gjëzbib për shtotër? Po, për shtotër. Qithë kumë për shtotër? A do më thonë, ka një farë poliperformance brenda qasaj, ose jep edhe personajët tjera. Pse e pyta, po s'mu përgjigja, ke lujtë rol tjetër përveç mi gjëzbib? Në teatër, në fillim, ku kam qenë student po, ama masanena jo. A masane jo? Në prallë me Tupane. Prallë me Tupane e Gjadocen. Mirë. Po, imitim. Imitim u konë. Po, a ka qenë prallë me Tupane në realitet paraqitja juaj e parë në skenë? Për mu po. Publike, nëse thamë po, për mu po. Publike. Publike, po. Simon? Jo, jam marë, në njën pavore studentve, i organizojshim do shfoqje për studenta, për kësisena është para publikit, kam dollë, para se me dollë në prallë me Tupane. E për me dhezë në mos, për më në e ka dhezë për shkak televizionit e për shkak të prallës. Dhezët e në janë? Unë s'kam dhezë asë herë, për ka dhezë për më në i qaj materiali, qaj televizionit. Modest të anushe. E për nuk dhezë ke kjo, asë që si për zina, që ka ishte problem? Jo, kjo ka pas një problem, se kjo shkruj ke për krejt gati në eve. A për krejt juve. Për veti e loke veti në keqë dhe së da vitë me që A kemë ndu ma herët, apo e kryove këtë personajë? Mikjeli është njësë personajë që e ka posë familje një ashtë, ka shëtit në për profesionin, një 4-5 profesionin, atër dikur o dashtë mja alon në profesionin, edhe po të bon një skeq me policë, edhe i ka metë policës. I meti, në realitet, gogja identifikosh, Simon, me atë... Cili është roli tjetër që të identifikohet? Asë nja nuk e kam që fort lidhë në emocionalisht me ta, me të kalzohu drejt, në ashtë ta Mikjeli, po... Jo, emocionalisht i me... Në të rëvajtë? Po, normal, po, zgjidhme. Po, ma shumë, në ashtë ta dhe sukur Hasani, ose sukur Flutra me Jaldëzën, edhe onën gjasat janë që me Mikjeli, ka pëtin, ma shumë e ka hongër pazari. E ka hongër pazari, në mirë, tha lidhmi edhe zgjidhmi. Mu lidhmi vetë pedi, për mu zgjidha ju zgjidhdi kusha? Na zgjidh, se mu zgjidhë qika, që ku? A qika? A të doam se nga lidhmi, e? E keni mësu ku me prej. Po. Da, zarki struje. Viteve të fundit, me një projekt shumë të veçantë, absolutisht edhe keni shkelqyu dhe keni pa sukses edhe keni dalë, Ministria Shëhretit. Pse e qujtë atë ashtu? E kujtë atë keni ideja, e Simonit? E Simonit. E ti, emrin e emisionit e ka dhonë Simonit, ndërsa idin e emisionit e jemi konë une dhe Hasani që e kemi bo, bashkë. Unë jëmë konë iniciatorja edhe Hasani për me qenë me shku në qatë vi ministria, ndërsa emrin ja ka zgjedh Simoni. Si zakonisht me këto... Simoni është një orë që shkru, në këtë shumë, gjithër, ka shkru, ka shkru, ka shkru, ma jo, ka shkru, ka shkru, më së mashtrënëm. A ka shkru, mos po shkru, për i ma men, a? Ka shkru, ma shkru, s'ke lorë. Mirë shumë. Tani, në realitet, më shumë po dominoni në kanalin të uaj, kështu? Po, në kanalin të uaj, në YouTube. A ja keni vu në jemër, se unë për ju gjej me personajë? Po, kanali thirët Shulë Shqip, edhe këtë amën ja ka vënë Simoni, po më du këta, Asana ke marrë pjesti, a vetë Simoni. Këtë, Shulë Shqip, Shqip e dim, po që kjo Shulë Shuli, ha? Shkort. Kjo Shuli, unë jam Shqipi. A po? Momentalisht jemi të fokusum në kanalin tonë për arsye se po nga kërkojnë shumë me tregu drejtën pauzum gjatë mujtë janar, nuk nga mujtë me pauzu prej mesajëve, kështu që ushtu jetës një are mirë, po nuk do të thëtë që nga kemi munalë me kaqë. Jena të e bëmë edhe një plan. Bashkë me Flutrën. Po, një projekt, që se ka bërë kërkojnë. Me qatë projekt, po sënëm me konkurun festival të Kanës. Në Kanë. Ha. Mire kini se tash zhoj që vërtit e këshim shpresë dhe nuk për pak, bashkë për pak, e kemi nashtë për një pikë, nashkon për pak.
për pak, sikur të dosh, me më rirë shosëm edhe. E kështu që ma mirë në kanë. Po, po. Në kanë është ma letë. Ja, ja, e kështë kuptohet, ja, ja, më falë. E kështë kuptohet në festival të konës, në gjyërës, jo në festival në kanë atje. A të konës e? Jo, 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 jo. Ja, të e ka cigurët. Po dhe pak vjetë, se kjo organizë po i të rëzurë. A po do në të mënë me konë, kështu edhe me në gjyëra, se... Kështë po du me nëjtë i libra, se... E jo, se du me ju të regunë i diqka. Ka portale... Mizerabel, kështu që shkruj në Naimi Sidon Mjekra, atë një ditja këtheva një, vallaj du, po me bëmel shumë dhe le bardh krejt. I thash, në gjyë flokt, në gjyë mjekra, në gjyë, po veç me hinë gjyë krejt, nuk, apo këtonë, kështu, a doni me hinë gjyë anë konë, me ti. Veç me polirot krejti. A? Me polirot krejti. Veç me polirot krejti. Veç me polirot Ti ko nevoj ma shumë sonë, jo? Ani dhe se ma lete keni jo, se na fem na ta din qa je, këmë që të regojnë mike, po du të më shku më shati ratë, e sa në juve ju shati ratë zote, vetë, kështu për natyre. Po, në halë jo. Du të falendëru për i zemrë shumë që ishit, Musafir, më shkuaj me dhe me një skes tjetër. Ajem, falim njerë shumë që në ke firë. Edhe falim njerë su që në ardhë. Mirë mroma, natën e më. E po, grupi shumë që pëshu, Simon, Hasan edhe Flutë. Unë jam Shuli. Falim njerë shumë. Shul. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Hasan, faleminderit shumë. Shqip. Jutra. Faleminderit Jutra. Eci mbaj, e kthehemi me skeqin e vazhdim. Faleminderit. Dore si je, Zoj, a je mirë, si kalova, a je mirë, miri si je, si kalot. Mirë, faleminderit, si je. Edhe nëherë shfrytëzoj rastin, ja uru dhe të thingje në vjehrës tonë. Nënës Naimi Tishala ka ymër sa ma shumë që me ta zë jetën dy. Po, vjera, ta me herë të thonë, është konflikt i vjera reja, ta me herë të thonë, është me ta zë jetën. Miri, nuk të kalzovë, jam Simon Tanushi, jam mësitnoj nusë, mësitnoj, apo din, gjelë të mirë, shikat e mira, me adem një gjithë bura, ju gjojnë nusë, kam posë sukses shumë. Po, të shkoj ka përdore, a? Po, kam studiun këtë lami, për mësitni, është po është degje veçantë në Universitet Prishtinës, kam studiun këtë lami, thash, jam interesu, jam bo marak bukur mëti për platorin. Po, platorin dhe kështore ka fix motion. Sa vjeti ka? Ska rënë si i sa, ti konë... A, është mërija më jetës e Naimi? 26 vjeqarë. Qëta është Naimi për doke se me konë 20 vjeqë, për shëtë të vërë 20 vjetë Naimi. O, mi atë gjithë një nuk se preaturit të është fix fare. Se Naimit ja? Naimit jo. He, o ti... Naimi leta zhonë vetë në mujtë, një abojtë. Mos një abojtë, jetë rënë patan. O, që ku e kina këtë zonë. Më mëra, ma zojë mirë se erë, tash mund është me pa, me vlerësu vetë, me këshyrë. Mërë mëra, ma mirë se ju gjitha, se kam pak emocione, veç asë më ka pështu shurra. Se t'kime edhe vetesh, aty mërë në emë, shu, a po nevoj me të mojta, apë në adë? O, ju, se unë e mirin që ta shqipeshe, veç sa se ku shu me po dhe na imin, për t'kallë zelët mo dhe në bëjpje dhe t'ju. A po mund si mu prezentu për para vjehrës tonë e tashme? Unë jëmë Gjylla, për ndryshe, krejtën Skendera jëmë thirën Gjylle Sekse. Vinë nga Skenderojt Kallëzëva, jëmë studioj juridik, mardhonjë ndërkomtore me vjehrës. Dhe me thonë jëmë ekspert në këtë qoshtje. Do të me nëru emin, nëse bëhash reja e miris, do të me nëru emin. Qysh me bë? Nëru emin, bërë se Gjyllë ka të nërës. Mirë e ki, se me bo, me post, me dorë të zëti, me mëgëzu në këtë festa, tani më bo reja e miris, ka të nërëske, dhe qysh Gjyllë, ka të nërëske, e fe bëj emrin Gjyllit. O, zëtë, të më gjë, këtë që fe niskit, me rritë të më kënu. Hajde Gjyllit, reja jeme, këm me të dorë si qikën të eme. A veç një e garantoj, krejtë, reje në shyretit, shkurë të skrejtë në zëzbëllë, të s'jallë, po kalzajtë. O, për gjë, për tollit, ma të të qka me mu, po t'kalzajtë në vezë i fartë, edhe në TikTok këm vezë. Kalzaj! Apo shah, je për gadit për një shërë. Dhe që shah dhe tu i mendu ato, Gjuljet, Gjuljet. O, këshërë të më, o, ku këshërë. Edhe kjo din me kënu. Apo? Drenicë është, a din me kënu. Për. A je për gadit.
përveç ma vëhen e lojnë a kongë njerë të bëj prezentime. A, ka mundësi, po, po më prezentuar e përta ditë për... Une të garantoj miri, që në qofë se bona reja jute, besën e zutit për ta jepi, që edhe përdat notën t'ingoj. A di që e saja fjolla, a di mësë janë gëpërë, dhe atë një janë gëj. Ve që sholas dhe zëti më janë shua dhe naimi se ta një më përzëjën, dhe që di ku më kohë. Ja, dhe, ta dhe dhe atë shkojnë, dhe për një është sopa akumë. Me mgu mu me zëbë, mo me naimi në duete, se nuk dhejëz. Se? Që ndash me dhejëz me mëzikën bënë një duete. Që me të porë, po, po, krejt për tollet edhe adin krejt mileti Kosovës e i diasporës është e ka vesh një kurreshtje. Pse s'po plakët miria? Unë e kumë su. A ti e ke zbulu? Unë e kumë zbulu. Të ledzu që se adin së të isha të pregaditna. Kur të flejshe, ti lëmë si mëni, nuk për duke me flejt që shtë... Brakë që shtë i gjemnose. O, ko. E besën e kinë të më pranofsh më bo reja jute, kur s'lo më rëtullu, vështë të më këfau, këfau, në rëdrej, që se e një të kjo. Ndëm, se kjo shihet health, kjo nuk hanë, kësi ushqime hamburgera, kësi pizza, kësi sanësh. Kjo hanë sanet katonët e kam sona imi kesh, dhëtë mu shu heret. A je përgadit me për këto punë? Jo, jo, për, nëse që atë receptin, halëthi qafë ato e mësej në Google. Healthy, healthy. Për, jam arëj që atë pita, atë garantoj, prej bukës, adin shumë ishti bukët mirë, prej bukës në qërbam, për peshën, kralon të kalamajt, pasullë, me duqa e krej, po të kalëzaj, dush të bëj. Pasalloj, për di mujtë, vjasta i vjasta dera, E ftyrë mi akqyrë ftyrë në kësona si shka doket. O, di që shpër si bukë po goshe bre e mirë, se e këj shmërë, si shpirë. Si djafë, si djafë, si djafë, a di djafë i kur të nëzojmë që atë. Po i mazëjtëm, po. Që pë. Ngëm, do të mi adosh djallin. Për djallin jadu, jadu djallin, edhe ta garantëj, se atë garantëj që nuk e rehe. Atë garantëj. Adem që tëjnë me ma i të runin me këtatë qytetet që pëtëj, e këtëj ka e kutë adreshin a jërë, për si tinza nuk e shuhin këta. Qërë, Miri, din me bo dhe të menon, për mi hinë shef. Qërë, qërë, ta manë që shëvy në naimit edhe Miris, qërë. Gjarët një në të e bërë. Po shupla, ka ftyrës. Ja, po t'ishtë e më fejtë në fëtë. Po, bravo. Se kena që adit tradite kem, na kejt shpiz, no, ne bobe, babqesh e krejt, adit me një mroma gjujmë kalash. Po, a ki përgadit në esën tjetër për prezentim për vjerën ajo, që me dit me morë konfirmimin a... A përret këjtë në abre? Ha? Do të me dit me him TikTok, a ki TikTok? Instagram? Po, veqë në gëmë, edhe një cent a garantoj. Ha? Mbofësha më borreja jute. Këmë ta menagju që përthëjnë, me lojka, me komente, s'ky me bo lazëm ti moj, e që asme i krejt, këmë ja bo në lajke dhe ja u këthej. Pasha lojka, se jo mësu. E dhe fotografi. Ja, fotografi. He, që shëkëshë këtë, një farë këtë kanë këtoret, një farë të rifi. Dele fotografi, dele shkë këtët shkreta që si jënë televizor, shkë ndreqë me zërë mu bozi këtë, Photoshop s'ke përdarëshen. Shka përdarën? Photoshop, Photoshop. E, që të dhëtë? Salot shëpë e përdojme. Po? E, që të e ndreqë, që ta shpesjali vesh për mu bore, e, miris jëmë të shku një kërës. Mja ndrejës, këtë, mja rritë për kështë. Po. Qështë e ngër dreshin i me kur, mjë prish këtë rëpë kjaftyr. Aba, hile miri, me dvedi qka kështu mu bone reja jute, am frymbre dhe mu me metë qështu si te, të njëtën. Dy sene më pëlqeve dhe po ndoka që du me të thonë po. O, pasha lojbë. A ty të like, a ty të TikToku, edhe të që kjo salata shope. O, fa një minirë, Pati për fejt rjetë të fësjoni ka që rëdit. Jo ma lojnë të ja po hojri një madhe i vëgëni. Me reja me vjera. Ma loj ku për kësh përmonë. Recepin për menejt e re, kjo nuk besoj që ta e. Naimin do të menejt. Do të ta dhonë naimin.
Shto që nuk besoj, nuk besoj shatrat sa që... A ti nalë një shko kamera. Ha? Kuku baba jam. Nalë. Ku shë kjo? Baba jam. Nalë, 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 cila ku mira të shku? Hate dhe në dritë, ko, e, ku morë. Ti me që që të farë dritë të jeshilë, nalë. O bobe. O bobe, ata marë dërën. Se e morë me kënë kërëgu. Kënë kërëgu. Ha? Unë jam sët, jam Simon të nushë përshëndetje. E që dërën? E që dërën se ta fej? E ka thonë ti që ka e marë këtu? Para ke ty në njerëzve këtu? Po bob, thash edhe në një herë një tem të bëj një sakrificë për që të tropë temin. Pa sakrificë? Sakrificë, jo, bo, po sakrificë me shkëllë. Se jetë am shkëj më boshë, jetë am shkëj të ti mje lëpë, jetë am shkëj të munu me knu para pasyrës më bo kanktore me zërë, jetë am shkëj të munu më bo artiste. Po? E ku më bo një analistë thellë. Po, në më bo artiste, artiste me letë gjëtë notë, qutë. O, që e shlem të kry, e ku më bonin një analizë dhe e ku më zbulu dhe ujtë vakë. O, valojen, po të shkëjshin hëq me shkëllë, martis lakë, veç bënureja dhe najnionës këntore e famshme. Vesë dhe zërë të këta api, ka së në fjetë. A jo, në gjithë me këshmetë? Jotin e mirisë. Që e, mirije broha, të prezentoj zëtë një. Mirama. Tani për Mirama. A i mirë bosit. Kërë e na imit? Mirë si jeni jo? Shqie, shonë a imit. Mirë, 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 ma ose pëm tutë. Baldeska na imit. Të mua tjetën. Kështë ka bo nërvaz? Që kje qikë se më të lipi sa bojt, për të kalëzit drejtë. Të unë jam shku më të rejë Steflizirka. Steflizirka dhe të këmë thonë sa Instagramin nësë ma përder kur. Facebookin kur. Ato Snapchatin. Këmë thonë kur? Snapchatin, je pa Snapchatin. Bashë që aty, në qëtë farë TikTok-i, aty, po të kalëzoj drejt me hi, po të rënëjshë, po të lëmshin menë, shka kësh aty? Aty, shajnë me detaj. Vjetër. Dyherja këmë qyroj mi ri. TikTok-in. Për shtimin këmë të njështë. Qa s'talen që jo më në pëtën në kona, vëtën, qa që po marrë lojka për mbëj. Që shëkini në sopin, te i kujeni. Mos gabo mu përzin... E me, që regojnë shpit, qik, te më përzin përzin ti mua. Sotni, ta shë një vjetër, fëmija ta shkotojt në vendosve. Kushokim që ti lopita? O po, mo bre se të njështë të mike hupë shonë sa brinë që të hanë. Pa ta hupit se umna, ku e kini e sopin, mua betin. E sopin, më tha pak ma herë, tha me dy sene i këm pëlqyjë, me TikTok edhe me shalot shëpë, që aty ja këm qilu. Edhe une me të kalë të rajt, na dollim edhe në restaurim. Këtë uki bje përft, ku e ki gjo, a ke po gjo në më kësojnë? Së është me rëndësi. Që është me së me rëndësi, ti me të me konë reja miris. Kjo është ati vendus, për gjërtonin e burrit oj t'i fisnike? Jo, vendus platori vetë. A i vetë, a? Po. Shë ka thonë e? Nuk e... Apo t'pelqen për e? Ka thonë nuk kry për hajt kuf. Vjeq! Për hajt kuf, për hajt kuf. E për ka rrushkish se vita për hajt kuf. Atja, kaloshin atje, e këna lona të. Për hajt shike, e vetë. Jo, kaloshin po sa kicën. Ka po vendoset këtu u në kurkun. Ta i, njësë ku për hajt e bëj. Kishin pas hetë që ka gjëllyët me që kënë temo në kursë, kështë pas ditë, e sa derdhëm këtu, mi ija tha po, tha vetët Gjolli, Gjolli në kishë vetë, Gjolli vetë kishë të onaj në unë vëqë, ama i opi, se unë e marë. Ani aja hatë? Po, për hajë kërë. Hajdo për hajë në kërë. Që kjo s'ka o e mire kje, që që kjo. Po, pa ta mërdërë, a hajë. Aj, gjeveri, aj, këm ri pika të rovë, se të këm thonë që ja tajnë. Ti, ti, në bërqishë ma. Kusme pajopi, për që tira qëti. Na e më palimirë shumë, bo, palimirë shumë. E shola, mimi e shimi për të mirë. Jo, mo, po këm siti lopit, kjo të kosh më zvetit. Kytu kaka, po të kaldoj me helen për rovë. Palimirë të dhe prej ju. A e knoqin që kem? O, shash të rest. Për në me? Vesh, bo, bo, zhati, me të se këm i lëshu. A ban me fotë. E tash ma si ju kry për. Tash kam ja njës me shkru për tolet. Reja e Miris. Ani shka? Tani u feju gjalli Miris. Ani sa bërë, ta tham shmeve mi ija e gjalli Miris. Tani po bëhet gati dasmja e gjallit Miris. Tani u bëhet gati dasmja e gjallit Miris. Tani u kry dasmja. Tani gjeshi. Tani kana gjeshi i res Miris. Tani edhe lidhja tjetër kanë me ashtu i shtatë zonë reja e Miris. Tani lidhja reja e Miris. Nja tëtë vjetë të rrë e rritë sigur. Jo, jo, para se me di. Të garantaj
se qëre njeri adin kur se din ku hinën se vop. A i ti bol hinë me mu. Dhe qa kom hinë me ty i din 8 vjetën dëpën për tolje kime konë. Se dhe harëve, para se me mes shfat zoni njëherë e kom djolla qi. Dhe aty e ta një kalujnë në lindje ku po lindëm cilin spital marveshje të reklon. Shalate, ato, kjo është e furë se ko gollin salon të nejë që aty. Kur zon, mos ja pa qipo hojrin ju dy. S'dijet njëri kush bëhën si bep, mu bëhën ju dy të famë, shumë e mjë njërë fë këtë Kosova. Se bep kësoj. Qa s'dijet? No të njërë. Ja, palimirës! Po, palimirës!